Biseda tona të përditshme, urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, javë mbar. Edhe inshallah mendje kthjellët. Po le të shpresojmë. Kur grinden dy veta, dy janë fajtorë. Pastaj shkalla e fajësimit e fajit kush e ka më shumë, po fakt të dy duhen këshilluar. Më bëri përshtypje, më ka bërë përshtypje ultimatumi i dhënë që në qoftë se Partia Demokratike nuk hyn në zgjedhje, nuk bën kështu, e përjashtojmë nga Partia Popullore. Një kjo. E dyta, dhe më ka ardhur keq për disa analistë që thonë që neve jemi gati të japim nga sovraniteti, vetëm futemi në Europë. Tani unë do të drejtoj, do të marr një kohë shumë të largët, por kam katër pyetje, lloj pyetjesh. Luftuam kundër Turqisë. Qëndruam 500 vjet në sundimin turk. Pse? Duhet ta ketë një shpjegim. U shpall pavarësia, por a ishim de facto të panvarur deri në vitin 44? Edhe një qikë mas 44-s. Dhe përsëri i bëj pyetjen pse. Nuk e futem atyre momenteve historike që është sënuar pavarësia me dekretet atyre që e njohën pavarësinë e Shqipërisë. Po më bëj pyetjen pse. Pse? Nga 44-a deri në 90-ën u bën reforma, u përmbys kapitalizmi, feudoburgjezia, u vran, u pushkatuan intelektual e tjerë e tjerë e tjerë. Vazhduam e filluam me Triska dhe megjithse u trumbetua më të madhe, u përmbys kjo, neve deri në 90-ën ishim me racion. Dhe përsëri bëj pyetjen pse. Dhe nga 90-a deri më sot, ne e dimë të gjithë se si kanë shkuar punët. Dhe përsëri bëj pyetjen pse. Ka diçka që duhet shpjeguar dhe i drejtohem kryesisht historianëve që ta tregojnë historinë ashtu siç duhet, pa anshmëri andej dhe këtej. Sepse një nga arsyet është dhe kjo që është trembruar dhe nuk janë thënë si që duhet. Tjetër, i drejtojmë analistëve, i bëjë ato analistë të cilët treshin më tepër nga vetja dhe nga ndonjë forcë politike. Dhe gjithashtu edhe politikanëve, edhe psikologëve, që ta njohin mirë të gjithë këtë histori që unë po e përmbledh 600 vjeçare. Sepse mua më duket sikur nga leximet që kemi bërë 600 vjet ne zvaritemi. Dhe vim sot në vitin 2017, përsëri zvaritemi. Dhe përsëri bëj pyetjen pse? Ka ndonjë shpjegim? Duhet ke shpjegim. Në qovë se shpjegimi jepet si që duhet, nga të gjithë aktorët politik dhe jo politik, nga të gjithë intelektualet, besoj se gjëja do të shkojnë akoma dhe më mirë. Pakën më mirë, jo si që janë. Ka që tisa falenderit. Po dhe unë ju falenderoj që si një këtu me ndibet tuaj, jo kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rësish zërit qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, flisni. U bështim. Po? Gjë, më ky lullzim basha gjithë bo, gjithë Europa, të gjithë ato, qës mush, zi nuk mush me men më bu. Mu këthe. Si unë kje punë me këto orti, veç o bura marqima, dhe lukta, drejtin dhe kjo. Si unë punë e këti, oti, gjithë bo, ta anjo matë, a ma gjutë ty që Europa o ti, mu fotë në Europa o ti, nuk shku me firmës. E më hemë zirje. Popri a jep, ati për dështë popri a jep, vetë popri. Pa unë ju falenderoj dhe juve që silë një pyetjet që keni në emisionin tonë. Urdhroni, mirë mëngjes. Përshëndetje, mirë mëngjes. Urdhroni. Unë sot du të flasë për situatën politike në vendin tim. Po, cili është këndvështrimi juaj? Është e pa imaginushme dhe kur nuk do të imaginonja që Shqipëria të vazhdojnë të në vitin 2017 të sundohi me mentalitetin që do bëhen votime pa opozitën. Edhe në vitin 26, kur Enver Hoxha mori pushtetin me armë, nuk hinin zgjedhje pa opozitë. Jo në vitin 2017, që lidershipi i Partisë Socialiste Edi Rama trumbeton çdo ditë me mediat pranë tij, me lloj analistash anti-shqiptar, që Shqipëria duhet të votoj me 18 qeshor pa opozitën. Në qoftë se Shqipëria me 18 qeshor do të votoj pa opozitën,
Shqipëria i është këty diktaturës komuniste. Është turp dhe do të denoncoj në emisionin tuaj ambasadën amerikane, ambasadën italiane, ambasadën holandeze, të cilët deklaru një dit para protestës opozitës, se largohi ju qytetar amerikan, italian, holandez nga protesta. Dhe unë them, kini kurajën zotësi ambasador, të paktën kërko një falje opozitës edhe protestuesve shqiptar, se ne jemi partia që i kemi hap rrugën të vinë amerikan dhe holandez dhe italian Shqipëri. Nuk kemi partia që e mbajtëm 25 vjetë Shqiprin lartë botës perëndimore, lartë demokracisë. Të paktën, kërkoni u falje këtyre protestuesve paqësor që 600.000 vetë protestuan në Tiranë dhe nuk putën një lule. Dhe nuk ndigjova nga asnjë analist shqiptar të thotë faleminderit opozit, faleminderit qytetar shqiptar që na prut metodat europiane të protestave paqësore dhe jo protestat dhunshme si të 21 janarit të këtij diktatori që ka emrin Edi Rama. Turp, turp, turp për gjithë ata të cilët përbuzin vlerat e demokracisë. Turp për ata të cilët duan ta kthejnë Shqipërinë monizëm. Ta kenë qartë dhe prerë se kur në kur Shqipëri nuk do të vi diktatura si çdo në pushteti politik në Shqipëri. Ju faleminderit. Faleminderit edhe ju që sillni këtë vështrimin tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jina shumë të mëzum. Po? Që Partia Demokratike nuk merr pjesë në zgjedhje. Pse jeni kja që gëzuar? Sepse ka 25 vjetë i ka hanë pushtet të dëja, në ka qa kokën asë njën nuk ka dhënë alternativa për pokën në donë. Por vetëm duke shah opozitën, duke shah Fatosnon, duke shah në të kohë ku ishë në opozitë. Pra nëj, mire ka bashkë që Republikën e vjetë të shtikë kur mas finë në zhjedhje lullëzim basha. Por PD-ja, për menimin tim, duhet rinovohet edhe dalin sa figura treja, që merren me politikë tamam për popullin, edhe jo ekstremista. Si që kanë bërë PD-ja, kanë bërë, kanë pre, edhe nuk kanë qëllim për popullin, por kanë qëllim vetëm me mbrojt në shkurën e vetë. Basha ka qëllimin që me mbrojt interesat e vetë, edhe kupolës të liberisht e gjithë familje. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju këndë vështrimin tuaj, si që shikoni këtë mëngjes ne kam pushtuar këndë vështrimet politike që vinë nga qytetarë të ndryshëm. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u vitë mirini. Mirë. Do t'i thoshe ati në regionit t'i fjallë, mos të vazhdoj të gjinjej më këshu, se është bërë bozë. Mos të vazhdoj të gjinjej 600.000, asë 60.000 si shi. 60.000 dhe janë shumë. Edhe pushteti nuk e morën me forcë në 24-ën. As me pushkë, po luftuan fashizmin dhe erdhën në pushtet. Ndërsa ai i shërbente fashizmit. Po kështu po vazhdoj të gënjej kështu vazhdimisht. Kur nuk kanë për ta besuar shqiptarët atë. Edhe na zbëri bezdisur me ato analiza që na bën. Ky shken star i madh. Hajde. Mirupafshim bashkë, po secili ka të drejtë të bëj analizat e thot mendimin e tij apo jo. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem. Mirë, saki parafolësi, u bëm mjaft i bezdisht të regionit, të ashtë sa që i vjenë për edhe vetë që të pronën të uatë se kushon. Ajo është një copë filen gji, copë maskaratë edhe e shumë që... Për pëse meremi me individin dhe nuk meremi me ndimet? Përsej përket, Lullbasha të tri nuk e di këtë do të ndigjoj të shi. A ndërkomtarët nuk përndërkomtarët nuk pyët, nuk pyët për Amerikën, nuk pyët për Evropën, nuk pyët për komisionerin që përvjen, për komisionerin hanë, nuk pyët për sekretarin e Amerikës që përvjen të. Ta shi, unë kam mendimin që këj zotëri duhet të bënd të pamundrën në ambasatorin në Rusë, të bënd një takim me Vladimir Putinin. Vetë haj mund të jam bush jemenen këti kriminelit vetëm Vladimir Putini dhe Vučići kanë ngelur. Kur u bën zgjedhjet në Maqedoni, zotërit nuk hezituan, brenda natës e uruan
uruan kundështajnë e shqiptarëve, kush që e, nuk më kujtohet emri, në të vërtet nuk fitoj, fitoj me Medvedevi, fitoj tjetëri. Me gjitha të faleminderit që më dëgjuat. A, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdroni, lutem, flisni. Morë, po qaj e ka që flasë? Ulni zërin e televizorit, që ose doni të bëjmë i bisedë normale. Po, ja e mbyllë afa. A, mirë të bëni. Dhe gjondi, morë, po qaj janë këta, morë, po e... U kanë gjellu mendje Amerike, u kanë gjellu mendje këshurë, u kanë gjellu mendje këshurë, po unë se kuptoj, unë nuk e kuptoj këtë punë, si ka mundësi, e nëve hoxha, Amerikanëve të dha 20 vjetë gjandarit nërkomtarë, u tha tigër për letre, e i sula gjepa fem, e këta nuk tha një fjallë, ta një pëse nuk putët a i në zgjedje, në zgjedje në të parrulla, po ikë more më qa mires me këta skjuna, e se këtë para folështi gjë folështi, e njëftë. Ja. Nuk e njëftë, ja. Bermish kise një fa i se si zote të uve robë dhe shpisme, po shkërve robë dhe shpisme, po ikë me gjitha qaj qasta, robë shkërruja po ikë. Mos të banalizojmë biseda tani. Si që shikoni, politika i ndez gjakrat dhe në prishet e fjallori, në? Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Keqardhje për analistët, keqardhje për kanalet, keqardhje edhe për qytetarët që i kanë sy të mbyllur, kur arrin të minimizojnë edhe numrin e protestuesve dhe mënyrën tepër paqësore të saj, atëherë merret me mend se si i trajtojnë problemet e tjera. Keqardhje edhe për zonjën Bregu, e cila përpara se sa të vinë 22 korriku i kanë prepur dhëmbët që të bëhet kryetare Partisë Demokratike, siç ka ndodhur në promovimin dhe në takimin me studentët te Universiteti i Çilit. Cili është krimi që po bën opozita, se kërkon zgjedhje për të cilat të gjithë jemi koshient 27 vjet nuk bën asnjëherë zgjedhje normale, ku qytetari nuk ka përqasje as në administrat, as në politik, as në ekonomi. Ta. Falemderit që më dëgjuat. Falemderit edhe ju që thatë mendimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Flisni, zotëri. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes, njerë. Mirë. Bashkim, më ndërë se më vetëm ka lulli me që është mëllë atë jemë qabër. Ta. O më shkënë të shohin televizorët me bashkim, sa është pu lanë në shkullë për ditë të volej si ata të shoqatës atje, po a i ka qenë o lanë duket për shkollë në shoqatës, nuk paska po shkollë juridike i më zëtë. A i shqy, a i kuptonë i që qa jo të i bëti venja dhe që në. Që ka të dore më të bëtë a o e gje i, o zëtë, dhe dhe ka që i ke bashkime, po i shalë a regulohet punë. No, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo? Po, urdroni, lutem. Mirë se bashkim. Po, flisni, lutem. Unë i redë dhe atë parë duhet të them dy fjalë për... përsa i përket mitingut. Po? E para duhet të them të Amerika potan. Europa kurvë që na quan neve si një hitë pa bindëshëm në shqiptarë. Po Amerika dhe Europa do nga ato që të mblidhim me bomba e të shkatroj si vetë. Ne nuk jemi të pabigjëm zëtri. Ne nuk jemi ato që mendojnë to. Kurva dhe putana janë ata që kryon mendime të epitete, që keni këto epitete që nuk të mgjesit. Ne zëmri u bo mitingu dhe kur tha personin fjallë nuk u put një lune. Kjo është, ambasadori Amerikan duhet dalin të kërkoj falje të gjithë popullit shqiptar, mërë mutë mudhim, mërë plerë mudhim. A, e prishe fjallorin, tani jam i detyruar të ju ambyll bisedën. Ju lutem, unë i kuptoj pasionet politike, po jo deri atje sa të prishim fjallorin, të nervozojmë deri në këtë shkallë, apo jo? Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem, flisni. Alo. Po, mirë mëngjes. Alo. Flisni, ju lutem. Represim dikë tjetër. Mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Flisni ju lutem. Alo. Flisni zotri.
Me bashkimin flas? Bashk po flasim, po, urdroni. Po bashkim, jam i qytetar nga Fieri. Po, urdroni, flisni. Kam një propozim Edi Ramës të zvendçoj dhe Gamos Ruçi në vend të Lulit Bashës. Se mora vesh mirë, më qartë propozimin tuaj? Propozimi im është ky. I propozoj atij zotit Rama. Po. Që ta ketë më të lehtë të marrë Gamos Ruçi nga vera ndaj nga Taver. Kryetar të opozitës. Ta vë nga opozita në vend të Lulit. E të bëjt që të dojë, që e me rogja. Ka që kishit? E dhe këta të flasën si të duan, se 70 vjet i bëndë, të bëjnë një 70 tjere, lejtë sa sonë. Falemderit shumë dhe një ditë njërë faqë. Po, falemderit, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Halë. Mirë mëgjesë. Mjesi. Flisni ju lutem. Jam drejt për drejt për drejt për drejt, mos dëgjoni veten televizor se ngatroheni. Uleni zërin e televizorit dhe flisni. Po. Flisni, publiku po ju dëgjon, po. Desh të thoshja, be misionin tënë pak më të... Më të mati të ketë... mundësi dhe poplit flasi pak më tepër. Më shumë ko. Më shumë ko. Pa për 2 minutat mjaftushme janë për të njërat mënqura, apo ja? Po, për në përgjisi. Po, urdrani. Unë besoj se popli lirive primin e gjanë vesh të kjo emisioni ju e ka që vjetë që e kini hapu për gëzime njëra të parë. Urdrani, qëfar dhe themi? Radhë të dytë dhe shë thoshja që gjithë kjo popu qysh nuk vuri mend që ishte izoluar me konen dhe hoxës dhe vjen dita sot që Evropa hap gjirin e vetë edhe nuk e kuptojnë që ne duhet vërsulemi të terë pa bindje politike drejt Evropës. Ata nuk janë budalej që vina bëjnë ne kritika. Ne kemi ngellu prapambetur. Pra duhet ndëgjuar ndërkombëtarët është mesazhi juaj. 100% kush është ai rob që smer veshë, nuk dëgjon ndërkombëtar, do thotë do të çuar urgjentisht te psikologu. Ti bëj freskim truri, se s'ka mundësi se na iku jeta. Robi lind një herë e vdes një herë, nuk ka këtë jetë ta bëjmë kështu, jetën tjetër ta bëjmë ndryshe. Kaç kisha unë? Po, do unë falenderoj që në mënyrën tuaj ju sollët mendimin që keni. Urdroni. Hello, mëngjes. Mëngjes. Po bashkim. Po. Qënë të pseudonalist më vurë që dalin edhe bojnë. Edhe bojnë një shifë për maramente për pretesën e Lulit Bashës. Partisë Demokratike. Po ku ishin 600.000 vetë më vurë, 600.000 vetë du dali gjithë të jona, mos me thonë gjithë Shqipëria më vurë, sa vëtu si jemi në gjithësit, ta majnë pjesë. Të jona i milion e sa është gjithësit, me gjithë kalamoj e me gjithë, ku qëtë 600.000 vetë aty. Po? Si nuk i vjen turbë dhe i shkoj jeta në qadër. E provojmë, e provojmë me 97-ën, e provojmë me Gërdecin, e provojmë me Isi Janarin. Qa gjotë mirë ka bo për tjetë demokratike? Një gjotë që i të hajri. Qa ka bo? Vetëm ka dikë venin. I bëjtë jire gjyëtarëve, dalë të votojnë me Isi Janë me 18 qeshorë. Po? Edhe ka i kishë, Lulit Bashës dalin nga qadra. A, dhe unë ju falenderoj që edhe ju atë që kishit e sotët në ekranin ton të hapur për të gjithë. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Të represim dikë tjetër. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdroni. Këtu të rruga Jordan. Në Tiran. Në Tiran. Po. Rrugica Myslim Aga Beshiri, kemi 5 muaj me ujt hapur në rrug. Erdhen mas 5 muaj para 3 ditësh ujtësi. Po. E hapen edhe më keq, mbyllën njërën, hapen tjetërën dhe ne s'kemi nga kalojmë. Ujt dhe erdhet ujt i pishëm, po. Njërëzit s'kem nga kalojmë.
Po, unë ju falenderoj juve që sillni një problem konkret. Shpresojmë që nëpërmjet zërit tuaj të kemi sensibilizuar ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve të Tiranë për të ndrequr situatën në këtë zonë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni. Mirëmëngjes. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe një herë, urdhroni. Zoti Bashkim. Po. Listi. Po, si më borë dhe i popullë shqiptar, ka që vërë, 27 vjetë. 27 vjetë. Po. Duke votuar, si majta si gjarës. Ka që vërë, për tjenë, ju lutem bani pak mirë telefonin. Një drejtues partie i rregull, një drejtues partie që jenë figurë negative në popull, duke qenë një kryeminist me tuta, me galë të përkam, që kanë shterë. Kryeministri do të jetë që erë që aftutel para një popull. Dako? Dhe, që pasë këmë si që tjetë kashitë e tirama që këtë kriminele në parlamentin qiptarë, në institucion, kulturor, e familjar, e qështë haqarë, e posë kriminele në parlament, e da këvitingun, e gjukatësat e këtëm, dakor, jam dakor, e kishin të priponet. Për të gjitha pati, që të afilu të qitja, që, ju lutem bani pak mirë telefoni se dëgjojmë me shkëputje zërin tuaj. Me të kitarë të ashtëshe. Kanë majtas, jatas, të të zëqëuar interesat e leta. Po, po të kishit mbajtur më pak më mirë telefoni, do të kishim dëgjuar më mirë mendimin tuaj, sepse dëgjoni me shkëputje. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë. Mos u mërzit një thoni atyre të përbes. Se zgjede dhe bënë, se zbënë. Po? Duan o për nuk duan. Po mirë është që të duan. Se edhe kërë bërë lufta nacional qërinëtare, ata su futun. Po lufta u bë, u qëlirua vendi, u zbukurua për bukurit. E ta që të zbukurua e da ka më më shumë. Po pëllë i di vetë të alë, i di kush është mi mire, kush është mi like. Grije drejgjoni njëra ndë, njëra ndë, kërkot të bëjë politikot. 600.000 veta s'ka Tirana, po dalë Tirana në shesh. Êshtë mi dhe dhe, u nuk i dhe dheri. Aj, miro pashë, shletë. Miro pashë, më bashkë, shpëzëm dhe këto minutat të tjera që kemi. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjesë. Më gjësë për shmedje. Urdhroni. Unë kam një mesaj për kretajnë e opozitës, zotin Basha. Po? Unë munduhet të ndryshoj, po nuk përbohë ndryshimi, mase për në kushtet asyët, po i them që ndryshoj vetë. Po? Edhe me shumë durim, mund gjenë kompromisin, të tërhiqet edhe gjenë kompromisin të ullet, sepse atur për i podës të shkëm të pa opozitë, sepse a verdikti i afër 30-40% të popullsisë do t'i shojë ato të mos luhen hak shqiptarëve t'i shojë në zgjedhje. Votoj. Po. Dhe sot është shansi më e mirë, shansi i fundit që ai të futet në zgjedhje. Që të gjendet mirë kuptimi. Edhe do të lartësohet më shumë, nuk do të humbi, po i shojë njerëzit shqiptarët në zgjedhje. Po, unë ju falenderoj dhe juve që mesazhin që keni për liderin e opozitës e sillni nëpërmjet ekranit tonë. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Do të kisha tre gjëra të vogla. Po. Jam vetë, por do t'i kërkojsha në ngjisin të aksa që t'i blimi për rroba të dallohet që është kërëmi njësë e dirams. Jam të uta e mbre shkurta në për popullin e për gjafur shqiptar. Kush është tre dita dhe komi shqiptarit? Se dinera është në gjithë botën e njohur shqiptarit. E dyta, për Majlinda Bregun një nda thasmi le gazepe luftë rotullë në vërlapra, nuk jam partjak sinë që është bëstohëm. Edhe për me ble votat nga Fukaleku i kanë marë votat me 25 kile mil, kanë marë 10 votat për familje. Jezefina Topalli bahet deputete në kërështetetin e verjut në Shkodër, duke u thonë që abgrismet e zadajnës. Që kërkujnë të femra që kërkujnë sot të të zojnë një
Partia Demokratike. Lulzim Basha, me qenë që e majnë vedin përndimor, pse është shkolluar dhe është me komësi e me shqiptarë dhe ka marë pashaport përlandese, nuk i një qënë qokët e profesorët dhe pedagogët e vetë që i kanë nënë mësim. Pse ta fusin këtë popull në gjak derdje me vratë se shkojnë e mledhin sa fukarajt nuk janë masi parti, vinë ta bëjnë rëmuajt jetin si dë shqetë si dë në gjeti punë e diqka. Prandaj bëjnë thjerje, të marrin pjesë në votime, ju përshëndesin që ishtë janë Selim Hasani nga Pukla. Faleminderit edhe ju që sollët mendimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, kemi edhe vetëm 3 minuta. Presim dikë tjetër atëherë. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Flisni zotri, flisni zotri. 2 minuta në angelën të një. I bëjtire Flisim Bashës të heqi Sari Berishën. Sa i për nga dronë këtë vend. Si i këtë saliu në qadra në parlamenti. Se ka fikë që mos i dënojë të gjati, shkelqeni. Nuk pandoj së pranon të bëjt dhe pingun. Ka të kishë. Të shurizojmë të një minutën që ke angelur. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, koha kalon. Do flisni apo jo? Alo. Flisni pra zotri. Alo. Po bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njërë. Po flasim dhe po dëgjojmë dje, qa? Flisni, ne po ju dëgjojmë, jo vetëm unë, po dhe publiku. Alo. Flisni, zotri. Presim dikë tjetër atëre që në dëgjojmë dhe dëgjojmë. Urdroni. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jo. Po. Unë do doja të dilte një burr këtu në Shqipëri që të bënte diçka për popullin. Pse mendoni askush nuk po bën diçka? Po jemi shteti më i varfër në botë. Dhe kemi naftën më të shtrenjtë në botë. Më dëgjon? Jo dëgjoj, jo vetëm unë, po dhe publiku. Kemi edhe naftën e kemi më të keqen në botë. Më të keqen e më të shtrenjtën. Pa, një konstatim të për i rëndësishëm nga jeta qytetare që vjen dhe me zërin e këti telefonuesi që i bie të jetë telefonuesi i fundit për ditën e sotme. Tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.